Ditëve të fundit në vendin ton ka pasur erëra të fuqishme. Këtë e tregon edhe rrëzimi i këtyre shtyllave në fshatin Skivjan, të cilat janë dëmtuar dukshëm dhe paraqesin rrezik për banorët, të cilët shprehen të shqetësuar prapa kamerave. Ne kontaktuam drejtorin për mbrojtje dhe shpëtim në komunën e Gjakovës për të kuptuar nëse qytetarët kanë paraqitur ndonjë shqetësim lidhur me dëmet që mund të kenë shkaktuar erërat. Drejtori Haxhi Sediu përmes telefonit thas se nuk është i njoftuar për ndonjë rast të dëmëve që mund të jenë shkaktuar nga erërat e ditëve të fundit. Sipas tij, ekipet janë vazhdimisht në kontakt me banorët e komunës së Gjakovës. Ai fton qytetarët që nëse ka ndonjë emergjencë të lajmërohen në numrin 112. Banorët e Këtushëm thonë se presin që ekipet e Kecit apo komunat të ndërhyjnë dhe të bëjnë rregullimin e këtyre shtyllave.